Çfarë mendoni se ka ndodhur që Zoti Kurti dhe Zoti Vučić më së fundi kanë pranuar të ulen sërish në një tërëz bisedimesh? Po, si pas raportit tuaj, në fakt është lajmi i ri është propozimi i Josep Borrell që masat nda Kosovës të hiqen. Tash, vendimi formalisht nuk është pruar dhe kurzohet nga shtetet caktuara duke propozuar një farë gradualiteti apo dhe heqjen e pjesërishme të masave, dhe besoj se kjo është e mjaftueshme si kërcënim që të bindë dhe kryeministrin e Kosovës të zhvillojë një takim. Se cilën kërcënim do ta kemi përdorur në Beograd apo nuk kam pasur fare nevojë, nuk e di, por besoj se me Kosovën janë sillur kështu, do thotë brenda kësaj atmosfere se ndoshta do të heqin masat, me shpresën se heqin masat, atëherë do zhvillohet takimi 26 qershorit, për cilin unë besoj se do kam pritje zero për ndonjë rezultat konkret. Pse je kaq pesimist? Ndërkohë që Zoti Kurti ka thënë vazhdimisht se ai është gati ta zbatojë marrëveshjen e arritur nëse firmoset nga Beogradi. Sepse Bashkimi Evropian, ju kujtoj, sot gati bën një vit prej që ka dështuar të marrë as edhe një mas të vetëm ndaj Serbisë. Do thotë për sulmin e Banjskë. Dhe arsyeja pse nuk mund t'i marrin këto masa ndaj Serbisë, ndonëse disa shtetet do të dëshironin, është sepse ka një shtet në Bashkimin Evropian i cili vë veto kësaj i propozit. Pra, që një ndërmjetës të jetë i suksesshëm duhet ketë spaku teoretikisht edhe shkopin, edhe karotën, edhe ofertën, po edhe ndëshkimin. Dhe në rastin e Serbisë nuk ka ndëshkime, sepse nuk ka unitet brenda Bashkimit Evropian për të zbatuar çfarë do lloj ndëshkimi, qoftë edhe simbolik, sankcionues, financiar. Dhe në këtë atmosferë, Serbia strategikisht është e përcaktuar që të mos zbatoj, mos të kryj problemin e Kosovës, të pret zgjedhjet në SBA dhe të shese si të hecë tutje. Pra nuk besoj që VAPA ka ndikuar gjë në vendime strategjike të Serbisë.